procesi është duke u ndjekur ditë pas dite nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, si dhe nga gjithë këshilltarët ndërkombëtar që ne kemi për zbatimin sa më të mirë të këtij procesi. Dalja në treg nuk është vendosur akoma si datë, pasi do të vendoset në bazë të këshillimit të këshilltarëve ndërkombëtar, me qëllim që të dalim në treg në ditët më të përshtatshme dhe të arrim të marrim normën interesit më të përshtatshme, e cila do të garantojë një reduktim të kostove të borxhit publik në përgjithësi. Nga ana tjetër, miratuam një projekt vendim të rëndësishëm, i cili ka lidhje me nxitjen e punësimit, me arsimin profesional dhe me zhvillimin ekonomik të bizneseve të vogla. Sot, miratuam një projekt vendim i cili i hap rrugën rritjes së një granti nga qeveria gjermane prej 1.25 milion euro, i cili i bashkohet një projektit prosid, pra i bashkohet granti duke quar projektin prosid në total në 25.15 milion euro. Projekti ka të bëjë me zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik dhe rajonal, me nxitjen e punësimit dhe arsimit profesional. Nëpërmjet